Në Tejpë, situata është jashtëzakonisht e ndërlikume, jashtëzakonisht me shqetësime, do thotë, duke e përcjellur. Pjesa e palogjikshme, pjesa e pakuptueshme, pjesa e patolerueshme, edhe juridikisht, edhe në kuptimin menaxhial, është mos reagimi i kreut të shtetit, mos reagimi i kryeministit dhe ministrës së linjes, që është Ministria e Zhvillimit Ekonomik, gjithsesi Ministria e Ekonomisë. Ministria e Ekonomisë është direkt e kyçur përmes njësisë për menaxhimin e ndërmarrjeve publike në Trepçë. Dhe përmes saj janë vendosur të gjitha kuadrat menaxhuese me aprovimin e saj. Tash e 30 ditë në Trepçë ka një situatë jashtëzakonisht e rëndë të ndërprerjes së punës, dhe tash e 2 muaj minatorët nuk kanë marrë pagat, ministria hesht. Ministria praktikisht me qeverinë po bëjnë luftë me sindikatat e Trepçës. Luftë të errët në dam të ndërmarrjes dhe në dam të sektorit. E shihni si luftë? Po definitivisht, ndryshe nuk mund ta kuptojmë, sepse parimisht 4 vite asnjë investim kapital në ndërmarrjen Trepça. 4 vite asnjë menaxhment stabil dhe juridikisht i zgjedhur. 4 vite 3 herë bordi ndrohet dhe 3 herë ndrohen drejtorët. Pra në esenc, një qeveri që për 4 vite ndërmarrjen të cilën është vet aksionar 80% nuk arrin ta stabilizoj as minimalisht as kuptimin njerëzor, të resurseve humane, e as kuptimin tekniko-teknologjik, nuk mund ta kuptojmë ndryshe. Aja që është me pasoja të rënda ekonomike, kjo qeveri dhe kjo qasje po e shkatron tërë sektorin industrisë rënd minerare, sepse njëjtë kanë vepruar dhe po veprojnë edhe me bizneset e sektorit privat. Shih raportet e KPMM-s ku 400 ndërmarrje sot presin për leje dhe licenca në Komisionin e Pavarur për Minera dhe Minerale. Në tërsinë e këtij sektori, qeveria ka goditur edhe sektorin privat edhe sektorin publik. Trepça sot është pa licencë, juridikisht është e falimentuar, nuk ka drejt pune. Për shkak të kësaj qeverie, juridikisht Trepça nuk ka drejt sot të operojë kuptimin operacional eksploatues mineral, sepse qeveria e ka lënë pa licencë. Pra, unë në bazë të këtyre indikatorëve që e shoh, tash 4 vite qeveria ka planet të errta për Trepçën, ose parimisht e din ku po do me dal, por që nuk ka fuqi njerëzore dhe juridike me dal me thënë të vërtetën. Po falimentimi nuk ka brirë, si sot populli. Disa janë 10 milion euro borxh, dikoj 20-30 milion euro borxhe, ku puna është ndërprej, ku licenca jo është hjek Trepçës, ku minatorët nuk punojnë, ku minatorët nuk kanë marrë pagat që 2 muaj, e minatorët nuk është paguar trusti që 6 muaj, ku menaxhmentin e ka vendosur pa asnjë inxhinier në industrinë rënd minerare të vendosë skuadra të profileve me bachelor që nuk e kanë asnjë ditë provoj pune në industrinë rënd, kjo nuk kupton praktikisht kurrë drejt falimentimit. Dhe fatkeqësisht hesht, fatkeqësisht ik të vërtetës. Nuk është problemi vetëm te greva, problemi është te koncepti, ka po dojmë me që ndërmarrjen. Problemi është që nuk kanë asnjë ide, asnjë projekt të shkruam, as planin afatshkurt, as planin afatgjatë. Nuk ka investime, nuk ka revitalizim të resurseve, nuk ka hulumtim, nuk ka kuadro profesionale. Qeveria ka premtuar shumë, kryeministri ka thonë, nëse nuk investoni në Trepçë, ç'është krem. Sot çka po ndodh? As një investim kapital, as një projekt, as një makinë, tash e 4 vite nuk ka orë në Trepçë. Të shola, halli punëtorëve i aty në qindra punëtorëve është që kanë mbetë pa paga, sot e 2 muaj. Është vërtet e madhe, me këtë trend, me këtë logjik, me këtë strategji të qeverisë, po edhe me këtë ekip menaxhues, do të mbeshin edhe shumë më shumë. Mund t'i marrin një muaj, po mund tjetër prapë në njëtën situatë. Pra në esenc, as një dit, të tjera të në keqë spekulim politikë, që ka thonë, nga ardhja qeverisë kurti, Trepça nuk ka performu me rezultat pozitiv. As një dit, as një sektor i ndërmarrjes Trepça. E tha me përgjësit pëllot, edhe morale dhe juridike. Pra, qeveria është informuar mirë, e pa aftë, apo ka plane thashtë të erta. Ne kemi kërkuar logaridhanje në komisioni, kemi kërkuar dhe ministrisë, që ministria dhe kërë ka pru raportin vjetor, i ka ikur Trepçës, ka bërë shkelje të flakta ligjore, auditori general ka gjetë mbi 26 shkelje të natyrës e rënë juridike dhe penale, ka gjithë shkelje që nuk mund t'i kap mendja ashnosh menageriale. E në sens, praktikisht qeveria është e heshtur. Pra,
E vetëm një mundësi ka qenë që ne me shpërfaq këto përmes jush, medjave të ndëruara, përmes Komisionit për Ekonomi, po edhe në seanca plenare. Tashmë ju e dini që po bëhet muaj i parë që parlamenti është jo funksional, e sigurisht edhe një muaj e gjysmë do të jemi jashtë rrjedhave sepse pushimet e verës. Dhe këtë kjo skenë, si më thonë, jo rasisht, më thotë, është gjetur mundësia dhe mirë mënyra që edhe parlamenti të henë në renovim e kështu më radhë që të ikët balafacimit, jo vetëm për krizën e Trepqës, por për krizën e gjithë sektorit të industrisë, njëjtë e ki situatën në Kek, njëjtë e ki situatën në Feronikel, njëjtë e ki situatën në 10-ra dhe 400 ndërmarit sektorit privat.